shkojnë erë kryeministri. Po. Po. Po, atëre e kemi bashkë kryeministrin e Republikës së Kosovës, zotin Albin Kurti, i cili na bashkan zgjidhet këtu në komunikim me sipër me mediat, e kemi edhe kolegën e nderuar Gjeraqina, e cila do ta bëj pyetjen e parë. Lutem. Kryeministri, faleminderit shumë që je me neve, edhe faleminderit shumë që je me këtë audiencën tonë. Faleminderit shumë edhe juve për këtë mundësi, për orën tuaj sonte në një ditë historike për Republikën e Kosovës, sa i përket edhe qytetarëve të saj, por njëkohësisht edhe afirmimit në arenën ndërkombëtare. Antarësimi në Këshillin e Evropës është prioritet i qeverisë sonë, dhe tash na ka ngelur vetëm edhe hapi i fundit në muajin e ardhshëm. Unë dua që t'i falenderoj zëvendës kryeministrën dhe ministrin e punëve të jashtme diasporës, zonjën Donika Gërvalla-Shfars, pa të cilën nuk do të ishte mundur gjithë koordinimi i të thosha qindra zyrtarve, përfaqësuesve të ndryshëm në takimet të panumërta, në aktivitetet publike që të mbërrim të kjo ditë, kur demokracia brenda Këshillit të Evropës me 82% i thot po Kosovës. 2/3 kanë qenë të nevojshme, por kur në vend të 2/3 ke 82%, natyrisht që kjo na mbush me shpresë për hapat e më të tjeshëm. Dhe të drejtët e njerëzit, demokracia dhe sundimi i ligjit si tri vlera fundamentale të Këshillit të Evropës janë përqafuar nga Kosova. Kjo është vlerësuar nga ndërkombëtarët, por gjithashtu ne edhe i zbatojmë ato në jetën e përditshme dhe në shtetëndërtimin e zhvillimin e Kosovës, urime të gjithë qytetarëve, kudo që janë, sepse fitoria është e tyre, dhe një mirënjohje e thellë të gjithë atyre të cilët kontribuan gjatë këtyre më shumë se 2 viteve në veçanti me angazhim të dendur e me këtë punë të gjatë. Zoti kryeministër, 82% i cili ka votuar sot nuk e ka përfunduar punën, është miratimi një opinioni që nuk është detyrues për Komitetin e Ministrave, i cili jep vulën përfundimtare për antarësimin e Kosovës. Sa jeni ju optimist ose sa jeni të gatshëm që të punoni në mënyrë që të jetësohet antarësimi në këtë organizatë, që është muajin maj kur takohen ministrat e shteteve antare? Ne jemi optimist për antarësimin në muajin maj dhe njëkohësisht do të angazhohemi që kjo të ndodhë, për shkak se në njërën anë e kemi shansë një zakonshëm, ndërka që në anën tjetër nuk ka një rast tjetër në historikun e Këshillit të Evropës që Këshilli i Ministrave shpërfil një këson bështetje në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës, aty ku është demokracia e Këshillit të Evropës. Ju i pato diskutimet që u bën aty, bështetja për Republikën e Kosovës, për antarësimin e vendit tonë, nuk ishte thjesht vetëm masive, por ishte edhe e thellë, me qenë se edhe debati me argumente u fitua, e jo vetëm një ngadhnim, le të themi, me fuqinë e numrave në sallë. Por ju jeni të vetëdijshëm se Komiteti i Ministrave pret një sinjal nga Prishtina në kuptim të ndonjë lëvizjeje që ka të bëjë me formimin asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë, për ndryshe nuk përfshihet në agjendën e takimit të radhës. A jeni të gatshëm që të lëvizni në këtë drejtim në mënyrë që maji të jetë moment historik kur Kosova përfundimisht antarësohet në organizatën më të vjetër në kontinent? Në kuadrë të diskutimeve që kemi pasur me raportues të ndryshëm, emisarët të se të kanë vizituar Kosovën, ne nuk i kemi mohuar që për ardhësit tonë, para 11 vjetëve, përkatësisht para 9 vjetëve, kanë bërë marveshje në Bruxelles, por jemi të bindur që marveshja bazike që e kemi bërë ne, dhe e cilë në nenin 7 i referohet vetë menaxhimit të komunitetit sërb, dhe në nenin 10 të gjitha marveshjeve të mëhershme, e adreson këtë gjë. Pra, nuk është marveshja bazike për brenda asociacionit, po e kundërta, kemi marveshjën bazike, aneksin e zbatimit dhe të gjitha marveshjët e mëhershme, përfshida ato 2013 e 2015, natyrisht që kanë mjaftu shumë hapsir që të trajtohen. Pra, nuk dëshirojmë që të shëndrojmë marveshjën bazike në mjetë për
atës që është quajtur asesioni komunave me shumicë serbe. Dhe letë mos harrojmë që Kosova, sa i përket drejtave të pakicave, i ka formulimet e saja kushtetuese dhe ligjore, aqë të gjëra e të thella si pak kusht tjetër në botë, e do të mund të thosha edhe jemi në majë të kontinentit të vjetër evropian që do duhet ta ketë antarin e ri të 47 në Këshillin e Evropës. Konkretisht, i kemi 10 ulëse të rezervuara në Kuvendin e Republikës për Serbët, gjuha serbë është gjuhë zyrtare, gjithandej në për Kosovë, prej 38 komunave, 10 janë me shumicë serbe, dhe në të njëjtën kohë, politikat qeveritare tona me aksione afirmative në ekonomi, në aspektin social, gjithmonë kemi bërë përpjekjet vazhdueshme dhe sukses që gjithashtu të nga vazhdueshme që të integrojmë serbet. Ta keni parasysh, kemi një ministr serb, Nadrašić, zëvendës i ti është Radojs Radomirović, kështu që ne duhet, si shoqëri, si shtet, si qeveri, vazhdimisht të përmendin sa shumë që gëzojnë pakica serbe në Kosovë, e cila është 4%. Pra nuk do të duhej të flasim thjesht për asociacione komuna me shumicë serbe, pa folur për marrëveshjen bazike, dhe nuk do të duhej që të flasim për asociacione komuna me shumicë serbe, pa përmendur që 10 ulëse të rezervuara në Kuvendin e Republikës po bojkotohen. Si mund të kërkohen më shumë të drejta kur bojkotohen ato aktuale? Zoti kryeministër, krejtë është kjo në rregull. Edhe Dora Bakojani sot e preku këtë çështje dhe tha që nuk ka lidhje me procesin e antarësimit, me që është një proces krejt tjetër për një organizatë, krejt tjetër nga ajo çfarë është Këshilli i Evropës. Por ju e dini më mirë se ne se çfarë kërkesa kanë shtetet e Kuintit. Edhe që në këtë drejtim veprimet apo mos veprimet e juaja do të përcaktojnë agendën e takimit të ministrave në maj ku potencialisht mund të vendoset për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. A jeni të gatshëm që të ndihmoni që kjo pikë të përfshihet në agendën e takimit? Unë jam shumë i gatshëm edhe interesuar për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës dhe unë pres nga vendet e Kuintit që kanë njohur Republikën e Kosovës të mos mbajnë qëndrime të cilat janë më poshtë se sa të raportuese zonjës Dora Bakojani, se cila vjen nga një shtetë mos njohës. A nuk ju duket absurde që të ketë shtete njohëse, qofshën ato të Kuintit, të kërkojnë nga Kosova diçka që nuk ka kërkuar as ish ministja e jashtme dhe zonja më e fuqishme në politikën greke, një shteti se nuk na nje. Pra, është normale nga qytetarët e Republikës Kosovës, nga unë si kryeministër, nga qeveria e parlamenti, nga gjithë shoqëria përfshirë gazetarët, që të presim që vendet e Kuintit të mos kërkojnë për Kosovën më pak se sa Dora Bakojanis, ose të mos bëjnë për Kosovën trysni më shumë se sa Dora Bakojanis, që vjen nga një shtetë që endes në kanjë. Dhe kryeministër, e kemi dëgjuar sot edhe raportimin e zonjës Bakojani, e cila në tentativë për të bindur deputetët tha se situata nuk është për të lëvizur me një herë, përsa i takon asociacionit, po e citoj tami saksisht. Përqasja e deputetëve serb, ato zhdukur një veprim që konfirmon shkeljen e marveshës nga anë e Serbisë, shkeljen e marveshës e Ohrit dhe të Bruxellit, dhe nëse jeni ju, çështja e dytë për ta diskutuar për të vizën më tutje, përse të konë çështjes antarësimin në Këshillin e Evropës, a jeni të gatshëm që draftin e asociacionit ta drejtoni në drejtim të institucionit më të lartë juridikshëm në kupton gjykatës kushtetuese? Në fund të fjalimit të saj, raportuesja Bakojanis tha që shtetet, delegatët, përfaqësuesit, aktorët e faktorët që po e kundërshtojnë raportin e saj, në fakt nuk e kanë me raportin, nuk e kanë as me vlerat të drejtë të njëriut, demokracia dhe sundimi ligjit, po e kanë me statusin e Kosovës. Mirë po në Këshillin e Evropës nuk vendoset për statusin e Kosovës. Ajo është çështje bilaterale me shtetet. Aty vendoset për pranimin e Kosovës që i ka plotësuar kriteret, të gjitha parakushtet dhe kjo tashmë ka ndodhur. Pra, kishte një keqkuptim të madh të atyre të cilët përpiqeshin që qëndrime negativ ndaj Kosovës
ta përkthejnë në qëndrim negativ të Kosovës karshi vlerave të Këshillit të Evropës. Dhe nga përfaqësuesit serbë kuptua edhe një gjë, që ata në thelb nuk e kanë hallin që në Kosovë nuk ekziston asociacioni komuna me shumicë serbe, po ata kanë hallin që ekziston Kosova. Po, ata thanë, kjo është pranvera kur ne për ditë shënojmë 25 vjetor të masakrave të të mërshme që i ka kryer Serbia në kuadër të gjenocidit të saj për të shfarosur popullin me qëras dështoj e ku ndërhyrja e NATO-s ishte vendimtare bashkë me beteja të lavdishme të UÇK-s. Pra, një farë mënyre, ata duke folur e treguan të vërtetën se nuk e kanë hallin që nuk ekziston asociacioni komuna me shumicë serbe, por që ekziston diçka që është Kosova. Dhe e keni vërejtë që shpesh herë referoheshin Kosova dhe Metohija. Edhe ky është një formulim i cili vjen pas suprimimit të autonomisë vitit 1989, kur bëhet ajo kushtetuta e dhunshme e Miloševićit për Serbinë, ku me 28 mars 1989 për herë të parë fillon edhe thuhet Kosova dhe Metohija në kuptimin politik zyrtar të fjalës. Më herë ishte vetëm Kosova. Pra, të gjithë ata përfaqësuar që thonë Kosova dhe Metohija, një farë mënyre ata e konfirmojnë besnikrinë e tyre ndaj Miloševićit. Dhe prandaj zonja Bakojanis kishte plotësisht të drejtë kur thoshte se ju se paskeni as për lirat e Këshillit të Evropës, as për gjendjen në Kosovë, ju e paskeni hallin që ajo nuk pajtohet. Ajo tha që ka një pjesë tha edhe që e kanë edhe personale ndaj saj me sulme që e kanë bërë, po a mund të ketë adresim në drejtim të gjykatës kushtetuese për draftin asociacion? Nuk është në rregull askush, sidomos ne, që të flasim për asociacione komuna me shumicë serbe pa folur për marrëveshjen bazike, aneksin e zbatimit, shkeljet që Serbia ka bërë kësaj marrëveshje, refuzimin e saj që ta zbatoj marrëveshjen e kështu me radhë. Unë kam pa edhe letrat që i ka dërguar presidenti i Serbisë kryeministrave në për Bashkim Evropian, vendeve anëtare të Këshillit të Evropës, ku thirret në marrëveshjen e vitit 2013 që e ka bërë me ish kryeministrin Thaçi dhe marrëveshjen e vitit 2015 që e ka bërë me ish kryeministrin Mustafa. Mirë, për marrëveshjen e vitit 2013, nenet nga 1-6 i referohen asociacionit. Nenet nga 7-10 jenë nenet të cilët kanë të bëjnë me integrimin e serbëve në polici, gjyqësi e kështu me radhë. Ato jenë shkelë. Neni 14 ka të bëj me rrugtimin evropian të Kosovës, edhe ai është shkelur nga Serbia, u shkel edhe sot. Pra me fjalë tjera, marrëveshja në cilën thirret Serbia, se kur thuhet asociacioni komuna me shumicë serbe, çka po mendon? Apo mendon marrëveshjen e 2013-s? Po ka shkel Serbia. Prej nenit 7 deri nenit 10 dhe nenit 14. Nëse thuhet marrëveshja e vitit 2015, po ata ka rrezuar gjykata kushtetuese. Me fjalë tjera, ata e kanë shëndruar në parull asociacioni komuna me shumicë serbe. Mirë, po e bërë një nënpytje, se çka nënkuptojnë me këtë gjë, atëre kuptojnë që në fakt nuk ka të bëj as me 2013, as me 2015, po ka të bëj me Republikën Serbe në Bosnjë. Këtë është duke kërkuar Serbia? Po këtë edhe e tha që duhet kemi kujdes një deputet. Një deputet në Asamblejnë Parlamentare të Këshillit Evropës. Thelbi i synimit të Serbisë është Republika Serbe, të cilën ata mundohen që ta kamuflojnë me këtë çështjen e asociacionit. Por edhe një herë po them, vendet të cilët e kanë njohur Republikën e Kosovës, po nuk bën që për Republikën tonë të mbajnë qëndrim më poshtë se raporti i zonjës Dora Bakojanis, e cila vjen nga një shtet mosnjohës. Garancia amerikane, zoti Kurti, garancia amerikane nëpërmjet të zotit Escobar që thotë nuk do lejojmë në asnjë formë, në asnjë mënyrë që të krijojmë një Republikë Serbe, e jani me neve, do të rrugtojmë së bashku si i përgjigjeni? Ne të gjithë ata që na mbështesin, i mbështesim dhe jemi të gatshëm që të bashkëpunojmë, por duhet ta keni parasysh që qeveria e Republikës Kosovës është si asnjëherë më parë një qeveri e cila ka edhe dije, edhe patriotizëm, edhe punë. Pro-amerikanizëm? Ne dëshirojmë ndihmën e të tjerëve, por e kuptojmë që ne zbëhmi dot as gjermane francez, as britanike amerikan, ne jemi qytetarë të Republikës Kosovës, dhe as ata nuk na zëvendësojnë dot neve. Ne duhet i dalim zot Kosovës tonë. Nuk mund të presim
që Kosovën tonë ta duan të tjerët më shumë se ne. Zoti Kurti, nëse mund ta kompletojmë ajo çfarë tha sot, jeni të gatshëm të rrezikoni edhe antarësimin në Këshillin e Evropës, edhe nëse është çmimi lëvizja drejt asociacionit. Do thotë, nuk bëni asnjë lëvizje edhe nëse si pasoj do të jetë që të lëshohet shansi në majtë që të antarësohet Kosova në organizatë. Unë zbaj hapa të cilët rrezikojnë Kosovën, sovranitetin, integritetin territorial, kushtetueshmërinë edhe ligjshmërinë e saj. Por asnjë e ku është problemi nëse do zotë kjo tek gjykata kushtetuese për mendim? Tash e 3 vjet e keni garancinë për këtë me qeverinë e Republikës Kosovës, e cila me mundësitë që ka pasur dhe me dijen që ka, ka vepruar rregullisht siç duhet dhe sa duhet. Nuk është në rregull të flitet për asociacionin e komuna me shumicë serbe pa e përdorur në të njëjtën fjali, para prakisht marrëveshjen bazike. Pra, ata të cilët flasin për asociacionin, pa folur për marrëveshjen bazike dhe aneksin e zbatimit, më falni, por e bëjmë punën e Beogradit. Beogradi është i interesuar që ta përmend asociacionin pa e përmend marrëveshjen bazike që po e shkel dhe refuzon të nënshkruaj. Pra, rendi i gjërave në fjali është marrëveshja bazike, aneksi i zbatimit dhe mandej nene 70. Jo nene 70, jo qerrja para kuajve. Kuajt shkojnë para qerrës, në mënyrë që të ecim. E për ata që duan të ngecim, ata hedhin qerrën para kuajve. Qartazi, presidenti i Serbisë, vazhdimisht flet për asociacionin me një lloj nostalgjie për paraardhësit e mi. Pa ato ishin vitet 2013 dhe 2015. Nëse i ka ngelur aq shumë merak për asociacion, është dashur ta kryej me ata, jo të presë që të vij unë e të bëj punë në atyre. Marrëveshjen bazike e ka pranuar, aneksin e zbatimit e ka pranuar, le t'i respektoj, le t'i zbatojmë, nëse do në asociacionin e ka brenda tyre, jo jashtë tyre. Zotë Kurti, a i bje që s'ka asociacion, zotë këtë asociacion? Së pari marrëveshja bazike, pas taj aneksi, përshikoni, është shumë e rëndësi të mësojmë këtë bashkarisht. A vazhdoni të qëndroni prafa qëndrimit të 26 shtetorit 2023? Marrëveshja bazike, aneksi zbatimit, edhe mandej në kuadrë të paketës. Në kuadrë të paketës, mëse shkyni paketë. Po, qëndroni, jeni të gatshëm këto triat bashkë. Unë po kërkoj që të qëndroni edhe ju. Me renditje po. Nuk kem pyetje unë, jeni pyetje ju. Si të qëndroni ju? Ne skemi ne skemi vendimare zonë kryeministre. Po, ta ushtrojmë këtë punë, marrëveshja bazike, aneksi zbatimit. Ne nuk jemi asi që ushtrojmë. Ne jemi ata gazetarë që i bëjmë pyetjet tek vendimarrësit. Ju jeni një nga vendimarrësit dhe ju mund ta çoni më tutje. Po bëjnë pyetje edhe gazetarët nga Serbia dhe gazetarët nga Kosova. Unë pres me. Ne nuk jemi gazetarë nga Serbia. Unë pres, as nuk e bëjmë punën e Serbisë. E kuptoj unë, por duhet ta keni parasysh. Nuk është mirë që të flasim për asociacionin pa fol për marrëveshjen bazike. Është dëm për Kosovë. Prandaj sot e shkeli Serbia me dy këmbët, edhe në këtë përpjekje dhe këtë e kemi thënë dhe e kemi raportuar. Edhe në mbyllje nuk e di nëse Gjeracina ka diçka, në mbyllje merite kujt është kjo arritur e sot me që është një fitore, një gjysmë finale të madhe. Së pari janë qytetarët e Republikës Kosovës, të cilët e kanë ngritur Kosovën sa i përket indeksit të demokracisë, drejtave të njerëzit, sundimit ligjit. Është ndryshimi i madh demokratik me 14 shkurt vitit 2021, i cili e ka bërë Kosovën vend me imazh të respektuar ndërkombëtar, sipas Transparency International, sipas World Justice Project, pastaj sipas Freedom House, sipas Videm, Democratic Institute, kështu me radhë. Domthonë, të gjitha këto organizatat prestigjioze kanë konstatuar progres të Kosovës. Dhe unë besoj që edhe marrëveshja bazike që ne kemi realizuar është sukses i politikës jashtme të Kosovës, që duhet ta themi. Nuk ka bullying veç në për shkolla, ka bullying edhe të rriturit, ka bullying edhe në politikë. Nëse vazhdimisht Beogradi don bullying me asociacion, dhe më pastaj ne përfundojmë të bullizuar duke u marrë me asociacion, kjo është fitore politike atyre. Letë mos e bëjmë këto. Le ta ndihmojmë bashkërisht Kosovën. Marrëveshja bazike, aneksi i zbatimit, tre e të poshtë, masë ne asociacioni e të nxajshme. Të falimderit shumë, zoti Kurti. Falimderit dhe juve, dhe urime gjithë. Falimderit.
Kryeministri i Republikës së Kosovës Zoti Albin Kurti, ishte bashkë në komunikim me neve në këtë transmetim special, po lëvizi pak jashtë hapësirës ku është Gjeraqina, edhe natyrisht do dua ta bëj një rikapitulim ndaj nëse gjithçka është në rregull për ta bërë një gjë të tillë ose jo. Po, vetëm shumë shkol për shkak kohës sepse kemi hyrë në të gjitha terminet kushtrim. Po. Atëherë nuk po hyj unë me asnjë rikapitulim. Let jenë komentatorët ata që e bëjnë nga një koment me këtë bashkëbisedim që i kemi patur me Kryeministrin e Republikës Kosovës, një ditë e rëndësishme për Kosovën, një fitore në një gjysmë finale me një pikpyetje të madhe se çfarë mund të ndodhë gjatë majit, gjatë 17-s, 18-s në Stockholm, kur komiteti ndërministror mund ta bëjë një gjë të tillë. Sot fitore një betejë, lufta nuk është fituar, lufta mbetet të fitohet në Stockholm. Faleminderit shumë që keni qenë me neve në këtë transmetim special. Ndajem shtafeta është për ty dhe kolegët në studio.